Gazetarët dhe kameramanët u lan qindra metra larg pistës së aeroportit me rastin e fluturimit të parë nga Sofia drejt Shkupit, ndërsa të privilegjuar për të xhiruar nga afër ishin vetëm kameramanët e qeverisë. Nga shoqata e gazetarëve thonë se sjellja e këtill është e papranueshme. Duhet kuptuar se ata janë atje në detyrë me qëllim që të raportojnë në emër të opinionit publik dhe se organizatorët e ngjarjes duhet të sigurojnë kushte adekuate për punë. Nga ana tjetër, kameramanët qeveritar dhe zyrtarët për media nuk guxojnë të kenë status të privilegjuar sepse në këtë mënyrë shndrohen në konkurrencë për mediat. Në shenjë revolte, kameramanët dhe fotoreporterët para se të fillojë konferenca për media dolën para ministrit për transport dhe lidhje, Blagoj Boçfarski. Barame tani ovozmožete isti uslovi za robota kako vašite fotoreporteri i snimateli. Ako sakate da izgledate ubavo, ako sakate samo oni da ve snimate, a nije, ne praćajte pokani. Ama da znajeme deka v ova država ne postojat mediumi. Imate vije vaš PR ova centar i prodolžite. Za bilo kakov nenameren propust koji što se slučil pri ova denešna poseta i sredba pomegju nas i kolegite od Bugarija, би сакал да се извинам. И токму поради тоа, бидејќи еве и прв лет денеска кој што пристигна од Софија до Скопје, а ние рековме дека ги отвараме вратите и ве уверувам дека ќе има уште многу нови можности, летови, каде што сите вакви пропусти кои што се случиле ќе ги поправиме и како влади и како институции секако во било кој аспект да се случи. Газетарот нук ишин да втуа на такимин е сото ме операторот туристик и цили умбај на клубин е депутетове. Ндрюше сото на шкруа андиса меморандуме ме Софијас де Шкупит, дуке кријуар мундосите шум табор бизнес. Линја ероре до та хапет ме 27 марс.